me rrezikshmëri të lartë. Pra, çka pam sot, unë e vlerësoj që pam dy sene para të priturat kanë qenë shumë të mëdha se sa ato që ju ofruan, sa i përket rrezikshmërisë. Mirë po e pam edhe një kulmim, kisha me thonë të pak nacive, jo vetëm për rrezikshmërinë, sepse mos harrojmë se janë edhe disa çështje të tjera, cilat janë të drejta elementare, të zyrtarëve policor të azam nuk kanë sigurim shëndetësor, e para. E dyta, ligji për pensionim të parakoshëm ose stash të beneficum ende nuk është aprovu, që është pak sa e çuditsh me marë parasysh se po bohen dikon 13-14 vite që kur ky ligj veç ka pas fillu, me u hartu, drafti i parë i ligjit ka fillu, edhe më kujtohet në atë kohë se edhe vetë kam qenë i angazhuar në atë far grupin e ngushtë punus, ka fillu në dikon 2009-2010, është bërë drafti i parë i atë i ligjit, edhe sot jemi në fund 2013 se ligjit ende ka met në sirtar. Sigurim jetësor, asë shëndetësor nuk ka asë kërë policinë e Kosovës? Asë ka sigurim shëndetësor, asë ka sigurim jetësor, marë parasysh, mos të arrojmë që i kemi dikon dhe risot nëse s'ka bëj 23 pjestarë të policisë që kanë ra, kanë humë bjetën në kryurje dhe tyres. Mirë po kemi qindra pjestarë të policisë që cilët kanë pësu lëndimet ndryshme, marë parasysh edhe lëndime me pasojat të përhershme në funksione normale të individet, gjatë kryerjes së detyrës zyrtare. Pra, gjitha këto, përveç një ndonjë rasti kur ose zakonisht marrin ndonjë pak shtesë si ndihmë prej institucionit, nuk kanë pas kur far kompenzimi nga sigurimi shëndetësor. Pra, marr parasysh gjithë këto fakte, të cilat juve po i përmendni zoti Sopjani, a meritoj njësitë elitare, por edhe të tjerë që janë kuadrë të policisë së Kosovës, që të ulin shtesat një lloj të kategorive që e publikoi qyshavën e kaluar kryeministri Albin Kurti. Domthonjë njësitë elitare prej 215 sa e kanë pas shtesën e rrezikshmërisë, tash e kanë 150. Po, unë sa i pash këto nivellet e rrezikshmërisë, asë një prej, sepse nuk është, ndoshta kisha me thonë në përqindje ulja me e vogël është për njësit e litare, marë parasysh njësit tjera, ta zonë njësit e hetimeve, apo njësit, sepse janë disa nivellet e rrezikshmërisë në polici. Rrezikshmëria me e lartë është njësia intervenuese që i pamë që protestun, zbashku me njësinë kunder eksplozive, do të thotë që është niveli më i lartë i rrezikshmërisë. Mirë, po mos harrojmë që edhe njësitë operative ose rosa që është njëhen në popull, edhe ato janë një nivel më njëherë